50-vjetori shënon 101 vjetorin e krijimit të postës shqiptare. Në këtë ditë vlen të përmendet fakti se dy nga ministrit e para të themeluara nga qeveria Ismail Qemalit ishin ajo mbrojtjes e ministria e post telegraf telefonit. Shërbimi postar sot në të gjithë botën dhe në vendin tonë është një pjesë rëndësishme e plotësimit të nevojave të qytetarëve. Gama e shërbimeve që ofron posta shqiptare është rritur mjaft vitet e fundit, duke ofruar në të njëjtën kohë një shërbim mjaft të shpejtë dhe të sigurt. Qytetarët që shpeshherë drejtohen filialeve të postës për të kryer në to shërbime nga më të ndryshmet e konfirmojnë këtë fakt. Posta shqiptare në 8 vjetësin e fundit ka një ndryshim total me çka ka qenë përpara. Është vënë tamam në pozitat e një poste evropiane. Ka ndryshime në shërbimet e publikut. Ju ka ardhur ndihmë shumë herë qytetarëve për shumë shërbime dhe ka shkurtuar kohën, ka shkurtuar rrugët, ka shkurtuar çdo gjë, domethënë me shërbimet e veta. Postën e përdorim për dërgesa, për pagesa, për të gjitha llojet e shërbimeve që ofron, për marrëdhëniet me Ministrinë e Drejtësisë, për dokumentacionin që duhet njerëzve që e merr përsipër posta, edhe për çdo lloj shërbimi që unë ndoshta mund mos e kem provuar të gjitha. Mendoj se ka përmirësime se është me internet, janë gjitha online. Posta shqiptare si një kompani e suksesshme në tregun e shërbimeve është vlerësuar si brenda dhe jashtë vendit me shumë çmime kombëtare dhe ndërkombëtare. Vitet e fundit posta shqiptare është përfshirë në një proces të gjerë reformimi me pikpamje objektiva të qarta për të shndruar në një nga liderat e shërbimeve, mbështetur në parimet e ekonomisë së tregut, konkurrencës dhe mbrojtjes së interesave të përdoruesve. Në vendin tonë shërbimi postar ka një infrastrukturë shumë të shtrirë, duke numëruar mbi 551 zyra postare dhe mbi 2360 punonjës që pranojnë dhe përpunojnë miliona objekte postare në vit. Në ditën e 101 vjetorit të shërbimit postar, Radio Televizioni Adrianet i uron punonjësve të postës shqiptare në çdo skaj të vendit gëzuar festën.